Qifsha nderin e familjes. Hajde çuna, like edhe share. Unë me 60 e marr, nonë e mota 80 euro grami. 80 deri në 90 euro shkëm në Shqipëri. Ta po zoti rrit kur të vinë mira të vinë për herë jo të motra. Hajdu dhe ordiner. Hajde pim mashash, aty të kam tymi. E ka përse na mydje, por mërë për shpi, që ke pinë shumë mërë, por. Hajde moj oj ti, Oriana, oj pidh ropshe. E, po si s'ma gjyti njoni mu i Ferrari më rëp shpirë, po. Qerët nuk më gjuni ma isha, vlla, si ka mundësi. Ha, e, mos më plasi kari, pra. Në si ngelin durët ju e shoku, dele vidhi qerët. Për të fosit rëpqime, mos më qa ma gisha të bëjmë paqe. Nuk du mu shajt ma me njeri, okej. Hajde, foto. Mos më shaj ma se nuk të shaj. Futu në dritare. Futu më në dritare. 70 Shqipëri, unë thëmë 80 euro në grami ju thuni kari në pjell, 80 euro grami florinit o plak. Në në motra të bë nami, 200 gram 16.000 euro. Tallje kari, në. 200 gram në Francë kam pasit për 3.000 euro. 18 euro grami. Pse mo, kur do ti futëm unë? O të qifsha familjen, të qifsha rob, të qifsha kalamajt e vegjël, të qifsha dy kalamaj, tre kalamaj sa ke, të qifsha, po desha me të fut me tall kari me ty me të qifsha rob. O të shkërdhef, kam se je si burr, o të qifsha mot. Ma para qihem byth tani, publikisht, edhe ty nuk qim dek familja. Y të qifsha 600 paze. Y të shkërdhefsha motrën pjell të qifsha rob. Njëri i shumë të qifsha rob në pjell. O begjet ikse po ta qi familjen e re, motër qim. Ikse qiva. Bye.